Sot u përbashkuan bashk familjar të afrëm, bashk veprimtar dhe veteran të luftës e ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe shoqatat e dalë nga lufta për të bërë omazhe e për të vendosur buqeta lulesh në varrin e dëshmorit të kombit Alush Kryeziu, i cili në 24 vjetorin e rënjes së tij heroike në lagjën Ortakoll të Prizrenit është përkujtuar. Alush Kryeziu kishte virtytet të një adetarit të paepur. Lëvizja ilegale Komiteti Kombëtar Shqiptar për Bashkimin e Trojeve kishte fituar besimin e paloatër tek ai dhe kishte vendosur që atë të antarsonin në radhët e veta. Kështu, me 28 nëntor të vitit 1987, shtabi brigadës 28-128 e cakton atë në detyrën e komandantit të njësitit Guerrill Zjarri 003 për qytetin e Prizrenit. Të gjitha këto aktivitete adetare, Alush Kryeziu kishte nërë në sy të okupatorve dhe me 19 prill të vitit 1992, në lagjen Ortakoll të Prizrenit, prirë nga Gjak Pirsi Zvonimir Gjurovic nga prapashpina me rafale automatiku e qëllojnë për vdekje në hyre të një ndërtese. Alush Kryeziu, a i mbështjellur me flamurin kuqezi dhe me ndërimet më të larta adetare të asaj kohë dhe qytetare, është varrosur në Arban. Mirë po, Komuna e Prizrenit vite më parë në shenjë të ndërimit për veprën e këtij adetari ka vendosur një pllak përkujtimore në vendin e rënës së këtij heroi në lagjën Ortakoll. Ai do të mbahet mend si një fanar i paepur për figurën dhe jetën adetare që ka bërë për pavarësinë e Kosovës.